Në Komisionin Parlamentar për Financa ka vazhduar debati për rishikimin e buxhetit. PDSH-ja opozitare ka paraqitur një mori amendamentesh që kishin të bënin kryesisht me kërkesa për investime në infrastruktur në vendet e banuara kryesisht me shqiptar. Për buxhetin e Maqedonisë nuk janë gati asgjë 60 milion denar për t'i rregulluar rrugën këtyre vendbanimeve. Po them se nuk janë asgjë për shkak se shumë jete shkojnë gati në destinime jo profitabile që nuk ke asjetojnë variantin dhe mënyrën sepse aty harxhona këndeje bëhet pyetje për vendbanime ku shembull Çni Lishta i ka 3-4 mijë banor dhe 3-4 mijë banor të jetojnë ato kushte pa rrugë normale për të qarkulluar, për të komunikuar, për të qaletuar jetesën dhe për të veprimtaritë e tyre për zhvillim normal, nuk arsjeton. Mirë po, edhe sot amendamentet e deputetve opozitar u refuzuan një nga Ministri Financave Zoran Stavrevski. Debatin mbi rishikimin e buxhetit për këtë vit pritet të vazhdojë deri të hënën e ardhshme. Partia Demokratike Shqiptare ka propozuar gjithsej 219 amendamente. Deri tani, asnjëra prej tyre nuk ka marrë dritë jeshile.